për ju, po. Çfarë zgjodhe? Çfarë zgjodhe në menu dhe a pati sugjerime apo kërkesa? Nuk pati kërkesa. Ishte vegetarian? Nuk ishte. Okej. Europa ju blindore janë goçan mish në. Me një mëdhenj janë pat më vegetarian. Unë pata bërë disa propozime menue, gjithmonë në menu që përshtaten në rastet të tilla. Patjetër. Edhe u zot një menu mishi gjithmonë për një drek pune, nuk ishte një drek qefi që do të ulnin. Po, po. Me finger foods ai donte gjëra shumë me racione të vogla na kishin sugjeruar. Kur Zelenski apo Rama? Zelenski. Okej. Okej. Dhe i bëm atë që na sugjeruan, do të thonë racione të vogla që të provonte edhe territoret këto gjëra. Po tradicionale? Pra gjëra të vogla nga tradicionale apo e mesdheut? Më shumë mesdheut, po me produkte gjithë shqiptare dhe mesdheu mund ta themi nga eksperjenca ime perëndimore teknike, sepse produktet janë shqiptare, shihen ingredientë produktet, po ato janë që ne përdorim në Shqipëri. Doli me të vërtetë shumë mirë, se edhe koha është shumë e shpejtë, kupton? Po, po. Shumë e shpejtë, po. Arritëm çdo gjë në kohë, se përveç atyre kishim dhe delegacionet ministrit të jashtëm që ishin vetë, nuk kishin me ato. Plus gjithë ushtarakët që shoqëronin ato do kuaj. Edhe ushtarakët për ke gatuar edhe për ushtarakët, ë? Të cilët e shoqëronin.